Çka po të vej non? Shko përlojshi me babën. Qa ka ma? A me të kallzu, me ta ba një lajm me të gëzu. Po ani de fol non. Po vike ajo holla jote, që don shumë. Po ani më i le të vjere, mirë se ardhë. Po mirë, po ja Edhe, po de, edhe ajo është bije e kësaj shpijes. E ti, moj non, kur po vjen bija jote, qysh po gëzohesh? Boll mirë po ja bëjka. Edhe ashtu më ka pas marrë malli, edhe baba gëzohet. Po de. Sha zotin. Oh, mos a ma keq për mu. Po ju një me, krejt një mene jeni. Oj non, po edhe halla është bije e kësaj shpijes. Qysh po gëzohesh ti, kur po të vjen bija jote? A? Oh, kush po fol se. Kraun një xhehnemit. Po ti kur të vjen çika jem, hun përpjeti mon. E kënaqe me kunatë tem, veç për me m'plas mu. Po ani moj non, po le të vjere, bërëm halla kur po vjen po rre si njeri. Ajo çika jote kur po vjen, veç po halitet. Se ajo po rrika si njeri, a?